James Early, dritori Institutit të Ruetjes së Trashëgimive dhe Kulturave në Washington, ka zhvilluar një takim me pedagogë të rinj, studentë e drejtues organizata shërinore në Tiran. Qëllimi ti i ardhjes së tij në Shqipëri është shmangja e diversiteteve kulturore duke nënkuptuar ato etniko-gjuhësore në vendin ton. Early ka biseduar jo pa qëllim me të rinjt mbi pakicat etnike. Është brez i ri sipas drejtorit të Institutit të Ruetjes së Trashëgimive dhe Traditave, që ndikon në përshpejtimin e procesit të pakicave etnike dhe të bashkëjetesës midis këtyre grupeve ardhja në Shqipëri James Earlit u mundësua nga ambasada amerikane. Takimi midis disë dhe të rinjve u shëndërua dhe në një bashkë bisedim dhe shkëmbimi desh mbi diversitetin e kulturave etniko-kulturore në vëndin tonë.